Paqja me të gjithë ju vëllezër e motra të bashkësisë Jeruzalem i ri. Paqja edhe me të gjithë ju që jeni larg, me ju që jeni afër, me ju që simpatizoni për vllazërinë tonë dhe jeni bashkëpunëtor të ngushtë me këtë realitet. Dëshiroj që sot të ndaj me të gjithë ju, edhe me ju që rastësisht po takoheni këtu nëpërmjet Messengerit live me këtë tekst biblik. Po lexojmë nga letra e dytë drejtuar Timoteut, kapitulli 2. Ushtari i mirë i Krishtit. Ti pra, u biri im, forcohu në hirë që është në Krishtin Jezus, dhe çka dëgjove prej meje në praninë shumë dëshmitarve, ato mësojë njerëzve besimtar, atyre që do të jenë të aftë i mësojnë edhe të tjerët. Vuaj edhe ti bashkë me mua, por si ushtari i mirë i Krishtit Jezus. Askush veç, që merë mbi vete detyre në ushtarit, nuk ngatrohet me punë të jetës rëndom, që t'i pëlqej atij që e mori në ushtri. Gjithashtu, edhe në garën sportive, atleti nuk e merë kurorën nëse nuk ka luftuar mbas rregullave. Bujko që punon, duhet i pari ta marë pjesën e vetë të prodhimit. Merë vesh që ka duat të të themë. Pa tjetër, vetë Zoti do t'a japë mundësin, ti kuptosh të gjitha këto. Kujtoje Jezu Krishtin, të ngjallur nga të vdekurit, nga trungu i Davidit, si mbas ungjillit që unë predikoj, për shkak të cilit vuaj deri edhe në pranga, si kur të isha keqbërës. Por fjala e hyjt nuk është në pranga. Këndej dhe doroj çdo vështirësi për të mirën e të zgjedhurve, që edhe ata ta fitojnë shëlbimin, që është në Krishtin Jezus bashkë me lumturinë e amshueshme. E vërtet është kjo fjalë, nëse ne vdiqëm bashkë me të edhe do të jetojmë. Nëse durojmë në qëndres, bashkë me të do të mbretërojmë. Nëse i bie mohit, edhe ai do të na bjerë mohit. Nëse ne nuk i jemi besnik, ai mbetet besnik, sepse ai kurse si nuk mund ta mohoj vetë vetën. Fjala e Zotit. Falenderojmë hyjnë. Mirë, vëllezër e motra, këtë tekst përshkruan karakteristikat e ushtarit të mirë të Krishtit. Zoti na krahason neve me ushtarët. Ushtarët kanë disa rregulla në luftë. Ai që është ushtar shkëputet nga bota, nuk merret me gjërat e kësaj bote, thot Pali. Prandaj edhe ai që i shërben Krishtit, shkëputet në ndonjë mënyrë nga bota, sepse tashmë i përket Jezusit dhe merret me punët e mbretërisë së Zotit. Prandaj kurajo ju nxis të gjithëve, të gjithë juve që po na ndiqni drejt për së drejti, dhe të gjithë juve që edhe më vonë do ta dëgjoni këtë mesazh, që të keni guxim të shkëputeni nga bota. Të shkëputeni nga mëkati sidomos, të shkëputeni nga lidhjet e kota, nga çdo kotësi e kësaj jete. Mos keni frikë, është bukur të jetohet me Jezusin, është bukur të jesh ushtar i Krishtit. Por një nga fjalët më të forta që sot Pali na thot në këtë tekst, është se fjala e hyjt nuk është në pranga. Ju e dini mirë se gjatë gjithë periudhës së historisë, besimtarve u është ndaluar të predikohet fjala e Zotit, u është ndaluar të lexohet fjala e Zotit, ju është ndaluar të lexojnë në publik fjalën e Zotit. Por fjala e hyjt nuk është në pranga, vëllezër e motra. Nuk ka forcë njerëzore, nuk ka asnjë forcë toksore, asnjë forcë që mundet të ndalojë përhapjen e fjalës së Zotit. Prandaj jam shumë i lumtur që me këtë mënyrë unë të mund të përhap këtë lajm të mirë. Se fjala e Zotit nuk mund të mbahet në pranga. Nuk ka asnjë forcë që e ndalon. Ne jemi të lumtur që marrim këtë lajm të mirë në këtë kohë, pikërisht në këtë kohë. Dhe i lutem Jezusit për secilin prej jush, për familjarët tuaj, që të keni bekimin, ta dëgjoni fjalën e Zotit, ta bëni tuajën, ta vini në vepër, që të jeni të lumtur. E ta keni plotësinë e gëzimit të Krishtit. Amen.